Në fshatin Sarabreg, sot në orët e pasdites, është përëruar rruga e re Arif Tahiraj me gjasi prej 6500 metra. Në pranit e banorëve të shumë të Sarabregut, përrurimin e rrugës së bëri kryetari komunës Rasim Selmanaj, i shoqëruar nga Jashar Dobraj, kryesues i asamblesë komunale në Dëçan. Sipas kryetarit Selmanaj, asfaltimi i kësaj rruge ka qenë domosdoshmëri për banorët e Sarabregut. Këtu ditë jemi duke përmbyllë ciklin e rrugëve të asfaltuara, në vazhdim e këtyn asfaltimit është edhe kjo rrugë që mban emrin dëshmuarit Arif Tahiraj. Do të vazhdojmë, pavarësisht se mëna dy ditë janë zgjedhur, ne do të vazhdojmë me punu edhe me 4 nëntor dhe me 5 nëntor, se janë këto fonde të sigurura më herët dhe normal që ne do të kujdesemi që për infrastrukturë me punu sa më shumë që është mundur. Mëna 10 ditë do të përfundojnë vonë edhe dy rrugë, Goxhan 2 në Baballaç. Një e shkurtër është në Dranoz dhe në Vok, kështu që do të mbyllë ky cikël i rrugëve të asfaltuara që po punon këtë ditë. Po ne po lëmë pas një mandat suksesshëm, me qenë se bëhet fjalë për rrugë të asfaltuara, domthonë ne për 4 vjet kemi mbërrit me shtru 100 km rrugë të asfaltuara. Ne jemi të kënaqur shumë na, i falenderojmë shumë komunën se kanë bërë këtë rrugë shumë të mirë. Realisht Sarabregi është pjesë e zonës urbane, është brenda qytetit Dëçanit. Nikosisht, ky cikël i përfundimit të infrastrukturës bazike që po përrojmë sot, po edhe punë tjera që i kemi kry. Kjo rrugë është e përfundum edhe me kanalizimin ujë në Avdzeza, natyrisht me kanalin, pjesën e kanalit të rritjes. Është një infrastrukturë bazike që e lehtëson edhe komunikimin, por nikosisht e ndihmon zhvillimin e komunitetit që jeton në këtë fshat, këtë lokalitet. Gjithashtu po sot do bëhet edhe perurimi i trotuarit për gjatë rrugës kryesore në Sarabreg. Trotuari i ri ka gëzuar të gjithë banorët e veçmës fëmijët, të cilët çdo ditë udhtojnë për në shkollë, përmes këtij segmenti rrugor. Jemi shumë të lumtur që po bëhet trotuari, që më para është kënë rreziku për të na shkelu veturat e të tjera. Po kemi kushte më të mira për të qarkulluar më mirë dhe mos të kemi ndonjë aksident. Edhe përfaqësuesi i fshatit e ka mirëpritur realizimin e këtyre projekteve. Përrimi i trotuarit Codem do të thotë siguri për nxënësat, meqense në fshatin tonë gravitojnë edhe 5 fshatra tjera, gjithashtu, domethënë është një siguri më e madhe për nxënësat për qytetarët. Ndërtimi i trotuarit Codem edhe i rrugëve më herët, domethënë edhe i kanalizimit, rrjetit të turitjes përfundon infrastrukturën në ndërtimin në fshatin tonë. Edhe si fshat ose si komunitet qytetar, falenderojmë komunën për gjithë ato që ka bërë për komunitetin dhe për fshatin tonë. Asfaltimi i rrugës Arif Tahiraj dhe ndërtimi i trotuarit për gjatë aksit rrugor Sarabreg-Voksh, kuvendit të komunës i ka kushtuar rreth 120.000 euro.